Një palat peskatësh është përfshirë nga flakët mes ditën e kësaj të shtune në lagjën pranë kishës në Pogradec. Zjarri ka shkrumbuar 12 apartamente në dy katet e fundit të palatit. Ende nuk janë të qarta shkaqet e zjarrit, ndërsa sipas nënkryetarit të bashkisë së Pogradecit, Paskalin Ziko, zjarri ka rënë fillimisht në çati dhe më pas është përhapur tek apartamentet e katit të 5 dhe të 4 për shkak të erës. Ziko tha se bashkia do të gjejë streh për familjet që kanë mbetur jashtë si pasojë djegjes së apartamenteve. Një nga katet e sipërme të këtij objekti që ndodhet këtu në Pogradec ka ndodhur një rënje zjarri, e cila është përfavorizuar nga era e fortë është përhapur, por më njëherë forcat zjarfikse të Pogradecit dhe të gjitha strukturat tjera të emergjendave civile, ndërmarrja me publike, policia bashkiake dhe gjitha strukturat tjera kanë qenë në gatishmëri që në momentet e para për të minimizuar dëmet, për të evakuuar banorët që ndodheshin në këtë banesa dhe duke kanë nuk kemi kërkuar ndihmë dhe janë përgjigjur dhe shërbimet zjarfikës të qyteteve fqinjë, të Prensit, të Maliqit, të Korçës, të cilat janë akoma duke punuar për të shuar përfundimisht flakët dhe dhe më pas me një herë pas kësaj dhe që në këtë moment bashkia është duke evidentuar familje që ka nevoj për strehim, kemi marrë masat dhe kemi kryuar kushte për akomodimin atyre që ka nevoj dhe me njëherë do të vazhdojmë me të gjitha procedurat e tjera për të evidentuar dëmet dhe për të marrë masat e nevojshme për të gjitha familjet. Për fatin e mirë dhe më kryesorja është që nuk ka asnjë dëm në njerëz. Banorët u evakuuan nga apartamentet dhe nuk pati të lënduar mes tyre, por raportohen dëme të shumta materiale. Banorët thanë se u hutuan nga flakët dhe se policia i nxori ata jashtë. Po zjarri vjen që këtë nga kjo yje tjetër këtë. Edhe ne vesh dini mazje. Na vjen policia. Dilni jashtë sot. Po shën dalin jashtë ashtu. Ka në zjarri ta. Po ne s'kemi zjarr këtu ashtu. Po vjen që ande zjarri ta dhe po vjen këtë nga juve. Dini jashtë, dilni jashtë. Me dokumentat të shtëpive, me para, me të që kishim. Sonte ku të strohoni, ku të shkoni? Në qëllë të apur. Ardhi policia, tha dini nga shpia shpesta se ka rënë zjarri në katët e pesta. Ne s'dinim u tuon fare, dolim këshu gjëveshër si qishim, kur dalim për jashtë a flaka, kishë marrë qëllën. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se dy katët e përfshira nga flakët janë shtuar së fundmi në palatin ekzistues. Gjatë përpjekjes për të bërë të mundur shuarjen e flakëve, ka mbetur i lënduar edhe një punonjës i forcave zjarfikse.